Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Fund shpinë mjaft të bukura, ndaluni për një çast, ktheni kokën pas, mendoni për veten tuaj dhe na thoni hakimit të drejtë. Çdo vite është e bukur në mënyrën e vet, pa marrë parasysh madhësinë. Për dallim nga meshkujt, të cilët i kanë të ngjashme vitet e femrave dallojnë dukshëm. Po ju zbulojm tri shenja horoskopit, të cilat ju jetë ose në natyrë nuk janë kursyer dhe të cilat me krenari tregojnë prapanicën e tyre. Akrepi. Akrepi me krenari ecën me këmbët e veta perfekte, bukuri ideale dhe të mrekullueshme, lëkurë të butë dhe sikuror diamanti me të cilat ekspozon vitet e veta të formësuara për mrekulli. Femra akrep ka një energji të jashtëzakonshme që është e pamundur ta injorosh. Po ashtu, ka dhe disa vetit të zjarta dhe të forta erotike, ndryshe nga të gjitha shenjat e tjera të zodiakut. Në përdamaret e saj, rrjedh gjak i nxehtë që e bën jashtëzakonisht të ndjeshme, kurse në anën e dashurisë dhe seksit të turpshme ose fatale. Peshqit, fëmijët e dimrit të vënuar dhe pranverës së hershme të fuqishëm dhe seksipil, figurën e tyre të skalitur në mënyrë përsosur e bartin me stil, ndërkaq me mënyrën e tyre specifike të ecjes dhe qëndrimit vetëm sa hedhin vaj në zjarr. Zjarrin e gjallë dhe të nxehtë me të cilin janë në gjendje të shkrinë dhe zemrën më të ftohtë të mashkullit. Kur ato hyjnë në lokal, bisedat pushojnë dhe shikimet automatikisht drejtohen te vitet e saj të forta dhe të formosura në mënyrë të përsosur. Gaforia. Këta shpirta të butë dhe të mrekullueshëm, shpesh emocionale dhe të sinqerta, vërsulen në jetë duke mos ditur se çfarë bomba atomike kanë prapa. Nuk ekziston mashkull të cili nuk do të vlojë gjakun në vene kur të shoh vitet eskalitura në mënyrën më të mrekullueshme. Kur personat e lindur në këtë shenjë fillojnë t'ju pushtojnë, do të dini se çfarë ka gjetur. Do të jeni sikur një adoleshent i ndezur, i gatshëm për aksion dhe vetëm nëse sadopak mendoni në të.